Kuvendi Komunal i Ferizajt në dhjetor të vitit të kaluar ka miratuar rregullorin e re për organizimin e parkingjeve publike në qytet. Sipas kësaj rregullore do të përcaktohet standardi i transportit rrugor, hapësirat e parkingut, shenjëzimet e të tjera. Në dhjetor të vitit 2023, Kuvendi i Komunës së Ferizajt ka marrë vendim, domethënë edhe ka miratuar rregullorin për organizimin, shfrytëzimin e parkingjeve publike dhe private në teritorin e komunës Ferizaj. Kjo rregullore do të thotë i ka kaluar gjitha fazat, duke filluar prej draftit të rregullores, pastaj diskutimi publik që ka ndodhur dhe krejt në fund në dhjetor të vitit të kaluar, domethënë edhe u bë edhe drafti final në të cilin edhe kanë miratuar kuvendi i komunës Ferizaj. Në të cilën përfshihen janë të përcaktuara mënyra e funksionimit të parkingjeve publike dhe private, standardet në të cilat kërkohen sipas ligjit të transportit rrugor, ato do të janë para por, domethënë edhe hapësirat, sot do të jenë parkingjet hapësira për të parkuar, pastaj shenjat e komunikacionit dhe mënyrën e funksionimit në një kohë pak më të vonshme, domethënë me anë të parkingjeve më të sofistikuar që janë. Si për shembull ka paraqitur rregulloria me pagesat, format e pagesës ndryshme, si me SMS, me platforma tjera, për shembull të Viber, WhatsApp e kështu me radhë. Krahas rregullores, shpejti do të ndryshojnë edhe çmimet e parkingjeve publike, duke shënuar rritje nga 50 cent sa ka qenë në 1 euro e në disa vende prej 50 cent në 70 cent. Kjo rregullore pritet të jetë afatgjate, por edhe në rast ndryshimi, çmimet do të jenë këto, ka treguar drejtori i kësaj kompanie, Arton Gavazi. Kjo rregullore, domethënë kuvendi i komunës përveç që e ka miratuar rregullorin, i ka miratuar edhe tarifat në të cilët do të punojnë ndërmorja publike lokale ambiente. Në të parashihen domethënë për secilën rrugë edhe ngritjet të çmimeve të parkingut. Për shembull, rritja më e madhe e cila ka ndodhur do të thotë është në zonën qendër, të cilët për momentalisht është 50 cent, do të kalen 1 euro për 1 orë. Dhe rrugët tjera në për qytetin e komunës Ferizaj do të ka një rritje më të vogël nga 50 cent në 70 cent. Mirë po se përket rregullorës, do më thonë kuvendi i komunës e ka parapo dhe ka dhënë alternativat ndryshme për qytetarët. Do më thonë një fokus veçantë i ka dhënë qendrës së qytetit, do më thonë që kome pos një ngritje modhe, po përveç asojna, do të kemi edhe parkingje tjera të hapura dhe të mbyllur të cilat qytetarët mund të frekuentojnë dhe kanë një çmim do të thotë shumë të lirë. Për shembull, kemi parkingun nën Toksor në qytetin e Ferizajt, të cilin do të jetë domethënë çmimi i njëjtë siç ka qenë edhe më herët. Për një herë do të qëndron qytetari vetura e tij në 4 orë. Dhe kemi hapësira tjetra të hapura domethënë në rrugën Ahmet Kaçiku, që qytetarët mund ta frekuentojnë dhe është për shembull qëndrimi 8 orë për një javë. Domethënë rregulloria ka paraqitur çmime të ndryshme dhe ka dhënë alternativa për qytetarët të cilët dëshirojnë pak më larg qendrës të parkohen dhe kanë një çmim shumë më të lartë. Rregulloria realisht është e përhershme, mirë po rregulloria ka paraqitur edhe plotësim ndryshimi të saj varësisht prej kohës, mirë po një kohë të gjatë po besoj që nuk do të ketë edhe ndryshime të çmimeve. Për arsye se rregulloret nxirren që të funksionojnë pak më gjatë, jo afat shkurt. Dhe po besoj që është një rregullore të cilat i ka dhënë zgjidhje qytetit të Ferizajt, zgjidhje së parkingjeve publike në komunën e Ferizajt, gjithashtu edhe organizimin e parkingjeve private në komunën tonë. Rregulloria e caktuar nga Kuvendi Komunal përfshin edhe parkingjet private.